Qëllimi i këtij nënkalimi është lehtësimi i lëvizjes së qytetarëve. Por si qihet, funksioni i tij nuk është përmbushur në lagjen Kalabria. La qëndrimit të ekipës e televizionit të shtatë këtu, shumë pak qytetare kanë përdorur nënkalimin për të dalur në pjesën tjetër të rrugës. Ata po e zgjidhin një alternativë tjetër për të kaluar rrugën. Edhe pse është në dieni për rrezikun që i kanoset gjatë lëvizjes këtu, ky qytetar prap zgjedh të kalojë në këtë rrugë. Nënkalimi është po edhe atë pak rrezik ose po thonë një po rrin do. Po plaskiti një do, të pit një do, me shisha qështu. Jo, nëse kom atë problem, po për thmij, për shamëll, për do, për femna, për qaj problem. E që nuk përdoret kjo nënkalim, e pohojnë edhe qytetarët e tjerë. Ashtu pse nuk e përdorim nënkalimin që gjendet atje është se na bje begi rrugë më e gjatë për me shku deri në fakultet, kështu që gjithmonë e shfrytëzoj këtë rrugë. Begi shumë është rrezikshme, më shpesh më duhet bile në rreth, atë tamam kështu dej afër më afrohen edhe makinat, kështu që është mjaftueshëm rrezikshme. Rrezik është, po nuk po kemë rrugë dalje tetërka. Pse mbeturina, ku më ka për të gurmën, pe mbeturina. Ndërkohë, ka edhe prej tyre që nuk din fare për ekzistencën e këtij nënkalimi. Edhe nështë se dim ku i bje nënkalimi, s'ka asë shenja ku, s'pishohu mi kërkun. Ja, nuk e di. Ta të 4 vjetë e kom, nuk e di që ka vetë kalim. Edhe nga komuna e Prishtinës, thonë se kjo pjesë në lagjen Kalabria është shqetësuese dhe për të njëjtën do të merren masa në të ardhmen. Një prej projekteve e cila ndërlidhet me qasjen Dardani Kalabri. Është e vërtet që kanë pasë ndër vitet e lashe, ka qenë kërkese ka mëshme. Në momentin që është deponu, kemi fillu me njerë me urgjense, kemi trajtu. Pjesa e nënkalimit, besoj që momentin që menojnë për këtë qasjen Kalabri Dardani, mundet me umendu edhe me qenë një nënkalim ose mbikalim tjetër në të ardhme. Edhe në pjesë të tjera të Prishtinës ka rastet të ngjashme. Një prej tyre është mbikalimi në afërsi të shkollës së mjekësisë Ali Sokoli, i cili është frytzuar gjithkohës fare pak, derisa mirëmbajtja e tij është në niveli jo të duhur.